Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish në kanalin Monitor TV për të nisur ditën e sotme në këtë maraton të gjatë me gjëra shumë të bukura. Do të ndalojmë tek Louis Zeli, personazhi që gjithmonë diti të na afasionoj dhe diti të na mbërthej për ekrani, me dashurinë, pozitivitetin dhe energjinë që ditë të transmetoj vetëm Luizi. Një super artist, një personazh me plot kuptimin e fjalës, një personazh që çdo ditë na ka bërë që ta duam edhe më shumë. Në fakt, e din cila është e veçanta e një personazhit? Të bën të dashurohet publiku çdo ditë e më shumë tek ai dhe Luizi këtë sekretin e ka. Shkodra përloti Kiarën, Shkodra përloti zonjën Anxhelin, që pas disa muajsh rastësisht doli nëpër videot e filmuara nga fansat apo nga e ashtu quajtura paparazzi dhe Luizeli që e jetoi, e përjetoi si gjën më të bukur të veçantën të tij. E kam thënë gjithmonë të vlerësoj qyteti jot, të vlerësoj origjina jote, të vlerësojnë njerëzit të cilët ti e rritur me to në ato lagje, në atë qytet, ke ngrënë po të njëjtën bukë, është dhurata më e bukur që mund të marrësh në jetë. Me thënë, për të patur suksese të majme, gjithmonë njëherë duhet të vlerëson vendi jot, duhet të vlerëson qyteti jot. Dhe pikërisht, Louis Zeli këtë ndjesinë e vlerësimit dhe këtë emocionin e madh e ndjeu natën e mbrëmshme. Shëtitoria e Shkodrës përballë bashkisë së Shkodrës ishte e stërmbushur. Emocione të bukura, një skenë me plot ngjyra, me plot drita, një skenë e veçantë, një dron që e rikujtoi Big Brotherin e Luizit, Big Brother VIP 2, nga fansat e tij, nga adhuruesit e tij dhe nga mikpritja e bukur shkodrane që ka qenë gjithherë, ka qenë gjithmonë. Luizelit i dukeshte e pabesueshme dhe i dukeshte e paimagjinueshme që Shkodër-locja e tij do ta vlerësonte kaq shumë, edhe pse në fakt edhe kur ishte brenda shtëpisë së Big Brotherit e vlerësuan. Luna u ngjit për herë të parë në skenën bashkë me babin e saj për të ndjerë origjinën dhe për t'ju treguar shkodranëve se kemi dhe një çik të vogël, e cila do të rritet dhe me shpresën të bëhet artiste me patjetër, se nuk ka ku shkon, nga që i ngjason dhe babit dhe mamit dhe të jep të njëjtin emocion siç e përçon Luizi. Ishte një natë magjike, një natë që pak e shumë e kishim parashikuar që do të ndodhte, por jo në këto përmasa. Do me thënë, dashuria ndaj Luizit edhe vlera e të qenurit artist siç është Luizeli në këto përmasa, e bën edhe njëherë Luizin që ta duartrokasim dhe ta vlerësojmë performën se si ka arritur që pas Big Brotherit përsëri të ruaj autoritetin e tij, të ruaj identitetin e tij, edhe të ruaj vlerën njerëzore, vlerën të qenurit artist dhe të qenurit Luis. Kjo ka shumë rëndësi, do thënë të ruaj vlerën e tij. Të shoqëruar nga Kiara, nga zonja Anxhelina, nga Luna Mari, Luizeli na emocionoi të gjithëve. Luizeli këndoi të gjitha këngët, hitet e tij. Këndoi këngën kushtuar Lunës, ku Luna po shkrihet në krahët e babait të saj dhe gjithmonë gocat janë më të lidhura shpirtërisht me baballarët, e përjetojnë më shumë babain, domethënë e duan më shumë babain. Kiara që u emocionua pafund teksa po shikonte të gjithë shkodranet edhe shkodranët që vlerësonin dhe duartrokisnin Luizin, domethënë një super ambient, një qytet i stërmbushur me njerëz vetëm për të ndjekur Luizelin e tyre live, djalin, birin e tyre live për ta parë. Dhe kjo është vlerësim shumë i madh dhe me patjetër gruaja e mbretit, do të vazhdoj ta them në këtë rast, si mos emocionohet dhe si mos e përjeton këtë ndjesi të bukur që Luizi kaloi në Shkodër. Një respekt, një vlerë e madhe e bukur ndaj një
ashtu siç duhet vlerësuar Luizeli. Luizi nuk kishte fjalë për të folë, ishte tepër i emocionuar, ai e përjetoi të gjithën këtë ndjesinë dhe besoi që atë dëshirën e madhe të babait të tij që e përfliste në shtëpinë e Big Brotherit, që babai ka qenë njeriu që më ka mbështetur, babai ka qenë njeriu që më ka ardhur mbrapa, babai ka qenë njeriu që ka bërë maksimumin për mua që vetëm unë të arrij të realizoj ëndrrën time, të arrij të realizoj qëllimin tim. Luizeli me këtë vepër të bukur që mbrëm ndodhi në kuadër të respektit të ardhjes së mërgatës shqiptare në Shkodër, Luizeli përmbushi dhe misionin dhe amanetin e të jatit e çoi deri në fund. Do të thënë Luizeli realizoi një ëndër shumë të bukur, një ëndër që në fakt e përfliste brenda shtëpisë së Big Brotherit. Çfarë nate veçantë dhe çfarë përshkrim mund t'i jepte Luizi kësaj gjëje të cilën e përjetoi, është thjesht një magji në vete. Magji në vete. Magjia e skenës, magjia e qytetarëve shkodran të cilët e vlerësuan Luizin që ishte një numër goxha i madh, që është i dukshëm, do me thënë një numër që nuk është fshehur nga kamerat regjistruese që kanë regjistruar këtë emocion, dhe lotët e Kiarës, lotët e zonjës Anxhelin me patjetër, e cila ndjet një nënë e bekuar e mrekulluar që djali i saj ruan origjinën dhe ruan personalitetin e tij si artist. Luizeli është i vetmi shembull i fjalës që kudo që të shkojmë, çfarë do që të jemi, çfarë do që të bëhemi, ne gjithmonë kthehemi në origjinën tonë. Dhe pikërisht nata e mbrëmshme e dëshmoi që Luizi u kthye në origjinën e tij bashkë me familjarët e tij. Është e bukur që Luna rritet, mësohet me traditën, me kulturën si të Shkodrës, ashtu edhe me kulturën e Lushnjës nga nëna e saj Kiara. Luizi e shoqëroi Kiarën në Lushnjë kur Kiara kishte prezantimin e saj, nga babai i saj u shoqërua dhe nga i gjithë rrethi, por njëkohësisht me patjetër që u duar trokit edhe u shoqërua edhe Luizi në Shkodër. Të nderuar miqtë mi, ne do të takohemi sërish së bashku. Dua të shoh nëpër komente emocionet tuaja rreth kësaj ngjarje kaq të bukur.